Me fatin e jetës, fillon dashuria e përjetshme. Buzëqeshjet janë pafund, përplot jetë dhe të përhershme. Përjetimi e ndal edhe kohën, kur dy shpirta bashkohen. E kënaqësia është e papërshkruar, kur ajo dhe ai martohen. Gjithmonë kemi qenë dhe jemi pjesë e kujtimeve dhe momenteve tuaja më të veçanta jetësore. Dhe duke u angazhuar me kualitet, profesionalizëm dhe seriozitet, ne e bëjmë të hareshëm çdo çast të jetës tuaj. Gjithmonë me ideja të reja dhe elegancë impozante. Ne jemi realizimi i të gjitha dëshirave tuaja më të thella dhe më të dashura për ju. Dhe të gjitha këto kanë vetëm një emër.